Interesi për bimet mjekësore që prodhojnë dhe kultivojnë në Shqipëri po rritet çdo vit e më shumë. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, prodhimi i bimve medicinale në vend ka arritur në rekord që nga viti 2016, pasi në pandemi, janë prodhuar 14.4000 ton nga 12.9000 ton që ishin prodhuar në 2019-ën. Pandemia nuk ndikoi në këtë prodhim për shkak se në asnjë moment nuk u ndal aktiviteti i sektorit bujqësor, thot përfaqësuesi i Shoqatës së Prodhuesve të Esencave dhe Bimëve Mjekësore të Shqipërisë Xhevit Hysenaj. Një ndër arsyet që nuk kishte rënë ishte sepse dhe ndërprerjes e bllokimit të fabrikave për punimit nuk u bë me ligj. Industria bimëve aromatike mjekësore në tëra kompanitë që nga Shkodra deri në Delvin vazhdoi punën e saj normalisht pa patur ndonjë ndërprerje. Bimët mjekësore si Sherebella apo Rigoni kanë si destinacion kryesor SBA-n dhe Turqin. Normalisht që eksporti total është në Europë, por për bimët e veçanta siç është Sherebella, esencat, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjermania është domanon një ndër shtetet e cila importon më shumë nga Shqipëria. Bimët kryesor domanon që zan peshën kryesor kanë qenë Sherebella dhe Rigoni shqiptar. Sherebella normalisht vazhdon të zaj vendin e parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe në Europë, ndërsa Rigoni po zën po fiton çdo ditë të rën më shumë për eksportin brenda në Turqi. Shkodra është në vend të parë për volumin më të lartë të prodhimit me 10.3000 ton bimë mjekësore, e ndjekur nga Berati me 1.1000 ton, më pas është Elbasani dhe Gjirokastra për prodhimin e lartë të bimëve medicinale.